Zotim Zilu, edhe zyrtarisht keni marrë besimin e kreut Partisë Demokratike Lulzim Basha për drejtuar një nga qarqjet më problematike, në fakt, qarkun e Dibrës. Si ishte për ju të merrnit një përgjegjësi të tillë? Besoj që është një sfidë shumë e madhe, por është një sfidë që mua më pëlqen, jam mësuar me sfida. Është spari qarku i vendlinjes sime. Jam totalisht informuar me atë se çfarë ka ndodhur në këtë qark, sidomos në zgjedhjet e 2016-s, por jam i gatshëm për të përballur me të keqen e trashëguar në këto vite dhe për ta kthyer këtë në një qark triumfues, pse jo dhe konkurues, jo vetëm me zgjedhjet e kaluara, por ndoshta edhe me periudhën më të mirë të saj që ka patur në këto vite të demokracisë. Në fakt, në qarkun e Dibrës ka pasur edhe jo pak element të krimit, të cilët janë angazhuar në zgjedhjet e fundit parlamentare, të paktën edhe në ato zgjedhjet lokale, të paktën nga përgjimet e Bild kanë ndarë edhe shumë mënyra se si janë tjetërsuar votat. Si do të mundet Delal Mziu që të vërë nën kontrol apo të jetë në përballë këtyre elementeve? Sipas duhet të themi që sot frima e krijuar në Shqipëri është në favor të subjektit PD dhe të gjithë opozitës shqiptare, sepse gjatë këtyre 8 viteve krimi dhe korrupsioni ka qenë etalioni që kanë instaluar. Unë jam i sigurt që tashmë nuk ka band kriminale e cila mund të përballet, po themi, me qytetarët, me shumicën, dhe jo vetëm në Dibër apo në Durrës apo diku tjetër, unë jam i sigurt që ato bashkë me qeverinë po gjejnë mënyra për të justifikuar, po themi, problematikat apo skandalet që ato kanë shkaktuar në këto 8 vite, dhe jo vetëm angazhimi im personal, por besoj që mbashkëtarët mezi presin që me datë 25 prill të shprehin, po themi edhe një herë, angazhimin e tyre për ta hequr të keqen dhe për të rikthyer, po themi, punësimin, mirëqenjen, integrimin e mjaft gjëra tjera të cilët i kanë munguar qytetarëve. Në këto zgjedhje, qarku të Dibrës do t'i mungoj një mandat, është një mandat i cili do t'i shtohet Tiranës, njësoj siç edhe i është hequr Gjirokastrës, pra janë 5 mandate në loj. Sa, cila është ambicia politike e Partisë Demokratike në këtë qark dhe juaja personalisht? Sipas duhet të them që sot kemi një pabarazi në numrin e mandateve që merë një deputet, po të shohësh në qakun e Dibrës një deputet i bjen që të ketë 14.500 vota, në qakun e Blorës i bjen që të ketë vetëm 9.000 vota, pra shfarë do të thotë që i vidhen mandate, po themi, këti qakun në raport me disa qarqet tjera, por angazhimi im, por dhe i strukturës apo aktorëve kryesor politik në këtë qark është që të rikthejmë, po themi, atë fitore që ne kishim në vitin 2009, pra i bindur që do të kemi 3/4 të këtyre mandateve në këtë qark. Pra do të kërkoni me si opozite bashkuar 4 mandate? Po, edhe unë jam i bindur dhe i sigurt që opozita e bashkuar do të jo vetëm që do të jetë triumfuese, por do të zotrojë 4 mandate tek këtij qarku. Edhe një pyetje të fundit, përballë keni ministrin e jashtëm tashmë Olta Gjaçkën, ndërkohë që njësoj siç ka ndodhur edhe me drejtues të tjerë politik, besoj se është e pritshme që do të ketë edhe një reagim nga kryeministri Rama për ju. Keni një përgjigje? Me kryeministrin jam mësuar në këto 15 vite politik, sepse kam qenë kurdoherë për ballë dhe kam mundur thellësisht, madje edhe me aktor mjaft rëndësishëm të Partisë Socialiste. Në lidhje me Gjaçkën jam i sigurt që këto ditë po tentojnë për të gjetur një zëvendësues pas daljes e emrit tim dhe shpresoj që le të kem Gjaçkën që ta shoh me sytë e saj humbjen me datë 25 prill.